Bllokimin e punës së Komisionit për Reformën Zgjedhore dhe aksionin e opozitës e komenton dhe për kreun e partisë së Lirisë, kjo situatë e krijuar ka një fajtor, qeverinë. Ky është një aksion që duhet të intensifikuar, është një aksion që ka nevojë për bashkërendim, për kreativitet. Kemi të bëjmë me një situatë të jetë sfidante përballë një narkoregjimi. E duke ju referuar asaj, çfarë u shpreh kreu i SPAK se nuk kanë rëndësi emrat, provat apo pushteti për të dhënë llogari në institucionet e drejtësisë, Ilir Meta ka një përgjigje. Kam qenë gjithë jetën në hetim, prokuror, jo që flirtoj me politikën, po që janë prodhimi me i drejtë për drejtë i saj, kanë marrë angazhime personale për të marrë me Ilir Metën. Unë kam qenë këtu, unë jam këtu, unë do t'jem gjithmonë këtu. Kryetari i Partisë së Lirisë që konfirmoi se ka telefonuar drejtuesin e Komisionit të Rithemelimit në Partinë Demokratike Sali Berisha, në daljen para gazetarëve foli për situatën ekonomike, që siç tha ai, ka varfëruar xhepat e shqiptarëve. Para disa ditësh isha në një qytet të vendit tonë e pyetaj thash ç'a bëhet ai? Qetësi e madhe. Po pse ka qetësi? Frikë e madhe, tha.